Mend me datën 13 qershor që do të ndodhë diçka e madhe, keni thonë që këta do të burgosen dhe ju do të jeni kryeministri i qeverisë teknike. Pse nuk ndodhi? Jo, ka ndodhur. Po ta shihni çfarë do them, ka ndodhur. Hajde. Kush i organizoi, si që thash, që në New York? Unë, kur i ka prej këtush, i ka ndeja 3 javë. S'kishte asnjë organizim. Organizuam Tetovën për herë të parë. Kam qenë 2 ditë në Tetovë, jo në publik. E organizuam studentet e Tetovës. Gjoja studentet e Tetovës doni që t'i bënin provimet në gjuhë shqipe. Jesh kështu? Po atje është Universiteti Shqip. Çdo të thotë që ajo është, si i themi, në mahan, Po, e kam qartë. Që u ngritën studentët e Kosovës, që të shinin shqiptarët që ishin në gjumë. Sepse atje është palca e shqiptarizmit. Si që kam thënë më para, Maqedonia, Kosova,